Përshëndetje të gjithëve. Do doja që ta filloja këtë video me disa pyetje reflektuese. Sa shpesh ndiheni të lodhur dhe pa energji? Ndiheni të stresuar për shkak të ngarkesës së madhe që keni në punë, por edhe pse nuk i përkushtoheni dot sa duhet dhe sa do dëshironit familjes tuaj. Ndiheni që nuk fokusoheni, nuk përqëndroheni dot, edhe pse keni shumë detyra për të përfunduar. Nuk ndaloni dot atë trenin e shpejt të mendimeve negative, raskapice, edhe pse ndjeni që keni shumë nevojë për të shplodhur dhe relaksuar. Ju duket sikur nuk po menaxhoni dot si duhet kohën dhe do doni që dita në vend të 24 orë të kishte 48 orë apo 72 orë që ju të mbaroni punët që ju keni për të bërë. Sa shpesh ndiheni të stresuar që nuk po gjeni dot atë vend pune që dëshironi apo që nuk po ndiheni në karrierën e dëshiruar, që nuk po gjeni atë gjuhën e dur të komunikimit në çift dhe që shpeshherë ndoshta ndiheni dhe të pafuqishëm për të drejtuar fëmijët tuaj. Nuk jeni vetëm. Unë quhem Anila Kaba Bashllari dhe jam themeluese e kompanisë Beyond Limits, trajnere personale për jetën dhe biznesin. Dhe kam punuar me qindra individ duke i ndihmuar që të kenë një perspektiv të re mbi jetën, mbi veten, mbi punën, mbi marrëdhëniet dhe biznesin, drejt një jete cilësore, një karriere dhe biznesit të suksesshëm. Dhe do t'ju thoja që nëse ende nuk jeni regjistruar në kanalin tim në YouTube, regjistrohuni tani, pasi do të flas për tema shumë interesante dhe të rëndësishme, të cilat do t'ju ndihmojnë në rritjen tuaj personale dhe profesionale. Kushdo nga ju me të drejtë mund të bëj pyetjen që pse po përjetojmë gjithë të stres dhe ndihemi të pafuqishëm për të çliruar prej tij. Do më duhet t'ju jap një informacion ndoshta mbi historinë se si jemi zhvilluar ne si qenie njerëzore për të kuptuar që çfarë po ndodh me ne. Në fakt, në kohët e lashta njerëz do u dashur që të përballen me frikrat e tyre të brendshme, me mendimet negative, me të qenit alert gjithkohës ndaj çdo kërcënimi të mundshëm për jetën. Dhe arsyeja ka qenë vetëm mbijetesa. Ky stres që njerëzit e lashtë ose paraardhësit tan jetonin është injektuar aq thellë në ADN-n ton, brez pas brezi, dhe është bërë si një buton që ndizet sa herë ka situata të cilat ne i përjetojmë si kërcënim për jetën, edhe pse në fakt nuk janë të tilla. Ai mekanizëm i mbrojtjes që ne kemi në trurin tonë dhe që na mundson që në situata vërtet të rrezikshme ne ose të ngrim në vend ose të largohemi me vrap ose të ndeshemi për të përballuar situatën, tashmë në të përditshmen ose në kohët moderne është modifikuar duke na bërë ne që në të përditshmen ton të reagojmë në të njëjtën mënyrë sikur se paraardhësit tan reagonin në kushtet e xhunglës. Kjo mënyrë reagimi në ditët e sotme nuk quhet gjë tjetër veç se stres. Është bërë kronik, duke na dëmtuar në shëndetin, mirëqenien, por në të njëjtën kohë dhe cilësinë e jetës. Ngjarjet ndodhin. Ne nuk kemi kontroll mbi ngjarjet. Por, ne kemi kontrol mbi mënyrën se si ne reagojmë dhe u përgjigjemi këtyre ngjarjeve. Edhe pse stresi është konsideruar si epidemia shëndetësore e shekullit të 21, përsëri ka zgjidhje se si ne të ulim nivelin e stresit dhe të menaxhojmë emocionet tona. Një nga këto zgjidhje për cilën unë do flas sot është edhe programi NeuroWisdom 101, program në të cilin unë kam bashkëpunuar me mentorin dhe neurocoachin tim, doktor Mark Waldman, i cili është lider në fushën e njohjes së trurit dhe neuroshkencës, autori shumë materialeve dhe librave në fushën e eksperiencave të trurit dhe ndikimi i tij në sjelljen njerëzore. Shumë shkurtimisht po ju flas për këtë program, i cili mendoj që është zgjidhja juaj
në këtë moment, nëse po kaloni nivel të lartë stresi, nëse nuk fokusoheni dot, nëse nuk ndiheni që po komunikoni si duhet, nëse është ulur performanca dhe produktiviteti juaj. Ky program, pra programi Neurowisdom 101, është programi i cili vjen për herë të parë në gjuhën shqipe në këtë format dhe është një eksperiencë unike. Ai do të drejtoj juve në mënyrë progresive për 8 javë rresht, duke investuar vetëm 10 deri në 15 minuta të kohës suaj çdo ditë. Por, kjo do t'ju ndihmojë që ju të arrini një relaksim të shpejt të trurit, duke përdorur disa metoda të cilat janë të thjeshta, por tepër efektive. Programi do t'ju ndihmojë që të ulni nivelin e ankthit, të ulni frikrat, panikun, ndikon shumë edhe në përmirësimin e gjendjeve depresive. Do të keni një nivel më të lartë fokusi dhe duke e praktikuar këtë program rregullisht, ju do të arrini të keni laser fokus. Ajo gjë që mua më ndodh sot, mbas shumë kohe që unë vërtet e aplikoj këtë program, do t'ju ndihmoj për të rritur produktivitetin tuaj, do të keni një performancë më të lartë, do ndiheni shumë mirë me veten tuaj, me të tjerët, duke krijuar dhe ato marrëdhëniet e dëshiruara, disa dimensionale, në familjen tuaj, në shoqëri dhe në vendin e punës. Natyrisht, programi ndikon në rritjen e ndjeshme të nivelit të vedijes, që është çelësi për suksesin tuaj. Nëse nuk punoni me veten tuaj, do të jetë e vështirë që të ndiqni dhe realizoni ëndrat tuaja. Do të ndjeni keqardhje gjatë gjithë kohës për personin që mund ishit bërë, por që nuk u bë dot. Do ta shikoni nga larg suksesin e të tjerëve dhe do të ndjeni të zhgënjur me veten tuaj. Kosto e mos ndryshimit është shumë i lartë se sa ajo që ju do të investoni nëse do të punoni me këtë program duke investuar kohën tuaj, energjitë dhe financat tuaja. Por, nëse ju dëshironi një jetë të çliruar nga pasiguritë, ankthi dhe frikrat e së nesërmes. Nëse ju doni të çlirojeni nga emocionet e së shkuarës dhe ta shikoni të shkuarën si një eksperiencë nga e cila ju keni nxjerrë mësimet e duhura. Nëse doni të keni një tru të shëndetshëm dhe një jetë cilësore. Nëse doni të jeni tepër të fokusuar, produktiv dhe eficient. Nëse doni të keni një performancë të lartë dhe të keni marrëdhëniet e dëshiruara, programi Neurowisdom 101 është zgjedhja e duhur për ju. Unë përmenda disa rezultate të cilat ju mund të arrini shumë shpejt me anë të këtij programi, por do t'ju ftoj që të më ndiqni në vijim për të mësuar mbi përfitime të tjera të rëndësishme që ju mund të arrini nëpërmjet programit Neurowisdom 101.